Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes këtu nga studia qendrore në Dritare Televizion. Unë jam Mikele Kallanxhiu dhe ditën e sotme në intervistën ditës do të kem të ftuar Kujtim Gjuzin, të cilin e përshëndes në këtë moment. Zoti Gjuzi, ju përshëndes. Ju falenderoj që më risillni në televizionin tuaj Dritare TV. Faleminderit. Kënaqësia është e jona, zoti Gjuzi, që ndodheni pranishëm dhe e pranovat me njëherë ftesën sapo unë ju telefonova. Zoti Gjuzi, ditën e sotme do të ndalemi tek Partia Demokratike, tek tryeza që organizoi ish kryeministri i vendit Sali Berisha ditën e premten datën 9 janar. Zoti Gjuzi, si shihni zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike? Partia Demokratike sot ka për kryetar të rikthyer 2 herë presidentin e Republikës, 2 herë kryeministrin, profesor doktor Sali Berisha. Në kushtet e rikthimit me vot në krye të Partisë Demokratike, pas një thike që takoj t'ishte lastik, jo thik, pra thika basha, i bie që ishte thik prove. Kur ne kemi bërë stërvitje ushtarake, kemi pas thika prove, dhe ne dim të godasim, me sa duket basha. Thikën e provës nuk e kish prekur dikur dhe ju duk thik originale. Pra thika e 9 shtatorit të vitit 2021 shumë e rëndë për doktor Berishën, në moshën e tij që mund të themi është grup mosha e 4, por sipas deklaratave të tij, ai do të jetojë më gjatë se 106 vjet, 105 vjet, sa çka jetuar gjyshi i tij. Pra i bie që të jetojë edhe 25 vjet në krye të Partisë Demokratike. Ju pyetet, çfarë ndodh te Partia Demokratike? Me këtë rast ju patjetër që i referoheni një tjetër po themi lëvizje që përfaqësohet nga një zotëri, ish deputet, rjosh, i cili nuk kupton që është i dënuar tashmë. Pra nuk mund të vijë në krye të Partisë Demokratike. A bën Partia Demokratike gabime? Personalisht, unë nuk e njoh gabimin, se është me presje dhjetore, si ekonomist. Pra gabimi nuk njihet. Vetëm nëse i referohesh Pitagorës. Atëherë apo Einsteinit, atëherë mund, po në politik nuk ka Einstein. Në politik ka zgjidhje problemin tani. Atëherë, Partia Demokratike afroi një tryezë me dëgjes të madhe nga partitë politike deri tek intelektuali qytetari i cili ka një titull shkencor. Dhe aty kishte nga këta. Po kishte edhe nga ata që janë të fondacionit Soros. A mund t'i përjashtojmë në një tentativë për të rrëzuar një regjim që vjen nga fondacioni Soros, siç është rasti i kryeministrit Edi Rama? Këtu ka dilema, por ka maturim vote. Partitë tjera të cilat kishin ftesë zyrtare nuk u atashuan, por ato kanë 140.000 vota. Pra janë një logaritëm, e quajmë ne ekonomistët. 140.000 vota janë pak. Ne u referuam thikës së lastikut të Lulbashës. Po ky në daljen me Euroatlantikët, ju kujtohet bëse ora Euroatlantike e mbani mend? Pra ne dinim që do vinte që në atë kohë një moment që Basha do të luante Euroatlantikun, se ne kemi qenë me Bashën kur i kemi pjesëtuar qeverinë e Edi Ramës. Atëherë, ky trapez mund ta çojë Edi Ramën në dorëzim të qeverisë, herën e parë duke mbajtur kryeministrin, herën e dytë sipas kërkesës konservatore që ja servirim edhe doktor Berishës, kryeministri duhet tranzitor katolik. Pse? Se në këtë moment qeveria nuk ka asnjë njeri mbi lumin mat. Do të thotë, nuk ka asnjë verior në qeveri. Kjo është e rrezikshme, se kjo e ndan kombin pastaj. Kjo prish bashkëjetesën. Kush e ka thënë këtë? Protokolli Ismail Bej Qemalit me Dom Nikol Kaçorin, i cili është i peshqit Durrësit, Tiranës dhe gjysmës Shqipërisë deri në Vlorë. Pra i bie që shprish një protokoll. Këtu ndërhyn Partia Konservatore, thotë, stop. Jo s'mund flisni, i nderuar zoti Berisha, jo doktor Berishës, po ne s'mund flisnim se ne ishim përballë doktor Berishës. Dikush ka këshilluar, ka një regji. Gjithë thonë që Berisha nuk merr këshilla. Ju garantoj që doktor Berisha i dëgjon edhe këshillat tona dhe këtë emision ku jemi ne
e ndjek me mjaft vëmendje për të parë ju si grup i trinjve se ku jeni dhe normalisht grup moshën, unë s'mund të them që jam grup mosha e Berishës, se jam 67 vjeç tani në prill. Pra, i kam një 15 vite më poshtë. Diferencë me Berishën. E kam thënë këtë studio, më ka të tërhequr veshën në një moment caktuar ku unë bëra një gabim. Çështja e bacilit. Tani, a janë bacil këta soristët? Po, kanë dështuar. Kemi rënë në shtetin e vjedhur tani. Nuk jemi më në shtetin e drogës, korrupsionit. Jemi në shtetin e vjedhur, taksat tuaja, 2.000 jo, se unë jam pensionist, paguaj më taksa. Do të thotë, vidhen taksat tuaja, vidhet rinia juaj, vidhet rinia 4 fëmijëve të mi, unë s'mund ta lej këta. Dhe pikërisht ishim në këtë tryezë ku kërkova, e para më duhet të përshëndesja zëvendës presidentin e partive qendër, e djathta konservatore, e rasti internacionales ku tani Sali Berisha atje është nën president, si s'mund ta përshëndesësh këta? Duhet ta përshëndesësh. Ndërkohë i kërkova leje që gjithë ne politikanët e partive të mos flasim, të dëgjojmë grupin e trinjve dhe normalisht disa figura aty nuk më pëlqejnë, por kur është pjesa e madhe tham janë votat. Ky grup i 3-4 partive a mund të jetë aty? Cili është arsye që nuk ju pëlqyen zoti Gjuze? Shiko, nuk mund të dalësh aty të bëjmë një krahasim kështu popullor, se unë njifem pak si Tirana, kështu si popullor, si nënë nga Kruja, domethënë. Në një dasëm, kur të fton dikush, ti jo vetëm që do më heq dhëndrin, po ti do më heq mundësisht e gjithë krushit që janë aristokrat aty, e djatha, se vini ju grupi Sorosit, jo, nuk e them për ju personalisht, as për televizionin tuaj, sa mos keq kuptohet kjo. Pra, vini ju dhe thonë, ikni gjithë të bëjmë dasmën ne, me këtë do bësh dasmën. Po organizatori dasmës, po investitori dasmës. Dhe Berisha është një investitor në demokracinë shqiptare. Nuk mund ta hedhësh aq kollaj. Vota, thot kushtetuta, e lirë, e barabartë, e ndershme, të çonë në pushtet. Pra, kush janë këta? Qorri, Horri, Lapaj, më duket, Shejaj. Të tre këta bën Endri Segaj, avokati popullit. Ata e bën, bazë bizetimet fsheta me PD-n. A tham që do t'i themi përpara të vërtetat. Pa diskutim. Jam këtu për të vërtetat. Po. Çfarë mendimi keni për Endri Shabani si avokat populli, meqense e cekët pak të pjesë? Nga ana institucionale, unë duhet t'i them atij punë të mbarë. Nga ana hileqare, që u përballë edhe me kolegun e vet, dhe tani do të zbardh një gjë që nuk e di askush. Endri Shabani ka luajtur underground kundër Lapajt, i kontrolluar nga fondacioni Soros, që asnjë parti tjetër që nuk ishte e fondacionit Soros të ishte së bashku me grupin e Endri Shabanit dhe Adriatik Lapajt. Një parti me demokraci kristiane, jo unë, se unë nuk shkoj kollaj atje, mund t'ishte aty. Me njëherë sa ka hyrë partia kristiane në bisedime, Endri Shabani ka vendosur vetën për ta përjashtuar atë subjekt politik i cili nuk mori pjesë në zgjedhje. Që do të thotë të dëmtosh demokracinë kristiane e ke dëmtuar edhe në këtë formë. Ku je peng zoti Shabani? Ku e keni atë kamerën këtu? Po. Ku je peng zoti Shabani? Të ftoj ta japësh dorëheqjen që më vonë të mos përballesh me disa afera të organizatës Soros të konsideruar nga presidenti Donald Trump si organizatë kriminale. Ju ftoj. Nuk ju them, keni të drejtë, keni marrë votat, jeni avokati i popullit. E ju keni zënë vendin e avokat Zef Shtjefnit, një katolik i kishës së Shën Shtjefnit të Shkodër. E kupton ç'keni bërë? Jepni dorëheqjen, do jetë mirë për ju. Pak ditë më parë, avokati i popullit Endri Shabani ka bërë një deklaratë për policinë e shtetit ku të hetohet për dhunën që ka ushtruar ndaj protestuesve përpara kryeministrisë të Adriatik Lapaj. Si e komentoni këtë? A mendoni se Endri Shabani po zbaton ligjin sipas rregullores të avokatit të popullit apo çfarë? Si ka mundësi një avokat i popullit sa po merr votimin me njëherë bën